Curdo sire sire, curdo sire sire, ai, curdo sire sire, e mai miri miri, ai, e mai miri miri, e mai miri miri, ai, e mai miri miri. Qysh? Jo për loj, që e ban e ban, po për letër, që se ke shkru te, po e ka shkru keni. Për letrën? Po unë ta tha që se kam shkru, në ti prap më gjyte mu. Po se ki ti shkrinjë me nështu se djollit, se, se isha një djollit ma ka shkru, po të cilë e zbiri. Po jo, po ti prap e vazhdove, unë ta që se kam shkru, ti prap jo njësë. Po të me në isha, to jë lecajke, juve. Mërgi tjali, mërgi si ylibiri, oh, po të ngjiten si sheqiri. O vetëm hajde më puq pak, se zemra ime po rrjedhe gjak. Ço budallje. Ça pozicioni? Nuk e di. Dajm buk sot. Mërgo, e bëre bukën. Mërgo. O, mërgo. Jo, mërgo, për mërgo. Mërgo. E bëre bukën sot. Mërgo. Ja ka Lioneli kë. Mergo, i gati? Nuk do të jesh, doje dhe zdoje, nuk do më kesh, jemi dhe s'jemi, asgjë nuk kemi, jo, jo, jo. Flisje nuk flisje, kuptoja unë, dy fjalë mi thoje, të dua shumë, jemi dhe s'jemi, asgjë nuk Mergo, kemi, jo, jo, jo. A i doje, puthje të mija, a i doje ti, a i doje, jo, a i doje, puthje të mija, a i doje ti, kismet zotit. A i doje. Mergo, te lutem Mergo, do ma bësh një qaj. Kam nevoj nga dora jote. Vërtet? E shjoj dhe ndjej. E ndjen? Ua, që është ajo pyetje? Nuk e kupto. Sa idiote. Ua, që është ajo pyetje? Of. Pupa! Pupi! Urna! Po vdes! Urdra? Po vdes! Nuk të dëgjova të lutem, se kam mendjen tek Mergo. Dua të flas për Don Juanin. Dua të flas për Agajin. Për Ustajin. Kur do vemi në kafe, të bëjmë çik tash e them. Për Ustajin. Thuaj pak për Ustajin. Urdhra? Për Ustajin. Për Ustajin. Ah, ustaç, ustallar, ustan. Valla Ustaje. Valla? Valla Ustaje. Allah ta bash zoti, mban edhe mua me të knuti. O pupi. Më bëri të këndoj për mërgi. Për Ustajin. Më malon gjen. Nuk e di pse si ka mundësi kjo punë. Më falë këtu të shikoj qikë si duke në gjamat. Si është e konga, jam kapter me grata, më vingosat në brapa. Jam kapter me... Amen, ameri qikate. Jam kapter me grata... Qaf shmuk në e qik. Jam kapter me grata, më vingosat në brapa. Jam kapter me grata, më vingosat në brapa. Jam kapter me grata... Po e zezau për isha gju.
Ua, amon të lutëm se është Aleksin Gjumë në Lirat. Mos na fut në shertë si trifna për flokësh. Se kuptoj, nuk e kuptoj.